njerëzve të cilën e pregatit e lista sërbe dhe Sërbia. Ju e dini shumë mirë. Ku janë kohën ku uzheqet e ata grupet? Pa ju e keni pas uzheqet në parlament e shtetit e Kosovës. Qka jam unë është i qytetari zakonshëm e këtë shtetit? Qka jam unë e fajtar? Zotri Kurti e ka pas ministrin atje, uzheqy, a i e ka uzheq ato protestat. Edhe? Unë e po të regoj se qysh ka qenë sepse është siguria, siguria është në pytje për arsye se Serbia i ka njerëz të vetë të cilët i qonë marë gjata. Edhe Kosova e ka njerëz të vetë, gjeshtar të listës serbe, cilët janë të utheqe dhe kontrolu krejt kriminel në Veriut. E kanë mobilizu krejt kriminel të në Veriut. Absolutely. E mbështetur nga... Për kundra zë. Qysh me reagu një qytetar i zakonshëm kur ne e dim që u thkesi ato kriminelve është në qeveri e shtetit e Kosovës. Nën kryeministri është ai. E ke 20 deputete u thkesat e kriminelve në parlamentin e shtetit e Kosovës. Edhe tash, se të zakonshëm janë fajtor. Unë falë. Ku jemi ne, shef? Nuk keni as një mekanizëm, nuk keni ardhë, jam të flasë për pushtetin e Zotrin Kurti, për dy vitat e fundit, s'keni afru as gjë të serb e zakonshëm, të njerës cilat pranon realitetin e shtetit e Kosovës, për njerës cilat janë e gatshëm me pranuje dhe që janë kosovartë. E thua pse? Edhe njerës që janë gati me vdek këtu në Kosovë. A thua pse? Me ndërtu bashkë jetën me qytetarët. Pse, Baltiri? Me komunitet shqiptarë së bashkë. Për arsye se këta kriminal, që lëshëtitën e veri, e se çdo herë për ngushtuat... E u thequr nga minister nga qeveria e shtetit e Kosovës. Vetëm... E u thequr me nga deputetat. Në qofë se më lënë me jo smirë guet, po jo ju lutem, më falë, une e di qka është komunikata, komunikacioni... Komunikimi, po? Komunikim fer edhe korekt. Po? Por, kur jeni tu fol, kur jeni tu flasë për Veriun, po? Ju jeni tu përdor lista serbe. Po mirë, ata i keni zgjedh jo, si këna zgjedh na? Jo. Po kush e ka zgjedh? E ka zgjedh Beogradi zyrtar? Falë, Beogradi zyrtar nuk muhet me zgjedh ata në qofse nuk ja qëtë një votën jo. Dhe ne si përfaqësues të komunitetit sërb, më falë, janë deputet të Republikës së Kosovës. Po Krstiqi thotë, a shish janë ata deputet? Me kushtetut, më falë. Hajde, me kushtetut, me kushtetut të Republikës së Kosovës. Krstiqi thotë, nuk është siguruar një ambient për të siguruar një hapësirë demokratike që të zgjedhin sërbët, dhe kësaj është lënë dorë Beogradit dhe Beogradi ka instaluar piunat e tyre, të deleguar tyre, të cilat do të shkojnë, do të bëhen edhe kriminal me një farë forme. Por më rreshtën e 2013-s, po. Ju e dini shumë mirë që në parlamentin e Kosovës kriminalet, të cilët kanë bërë gjëra të këqija për shqiptarët, janë amnistuar. Janë amnistuar, po. Po. Janë veshur në uniformën të policisë. Policisë e në për organe shtetërore të Republikës Kosovës. Gjitha ta janë kriminal? Nuk po thëmë si gjithë janë kriminal. Hmm. Po ndërta ka shumë kriminal. A janë kriminal dhe, Krstiq? Sepse janë kon edhe rrujet e urës, e janë falë. Hmm. Pas i pithot, po këpi e thot. Gjukatë vendos për e këpi e thot. A e keni shtetin? Këpi e thot që janë kon kriminal ata të cilët janë nërë në kuvend. Dhe në kuvend janë nërë ata të cilët e kanë marrë votën. Okay. Edhe ku jemi ne? A e kemi shtetë, nuk kemi. Pse shtetë se ka punu? Ne e dëshirum. Ne e dëshirum, Zoti Kurti dëshiraj. Pse shtetë se ka arrestu ata kriminal? Jo, së bashku. Vjosa Osmani. Po, vetëm pak.
lutëm të e përfundojnë dhe taj kryetarje me votat e listës serbe. Zotri Haradina e ka fitu pushtetin me votat e listës serbe. E keni pas edhe ju interesat, kur janë të flasë ju, janë të flasë për politikant, për do partijat politike. Jo. Zotri Baktiri me dy fjali, edhe unë më shëlgoj dëri funde këtë emisioni. Veç dy fjali për mua shumë nevojshëm, edhe unë insistoj, ju me dëgjoni shumë serioze. Në zgjedhjet parlamentare, i nderuari zotri Agim Baktiri, qysh bëhet komisioni në vend votimeve? Si pas procentit e deputetëve në parlament. Që do me thonë? Vetë vendosja e ka 51% e deputetëve në parlament. Në përzgjedhjet parlamentare, që zhvilloket edhe në veriu e shtetit e Kosovës, që dhe me thonë, edhe në Mitrovic veriore, edhe në Zveçan, edhe në Zubin Potok, edhe në Leposavić, 4 pjestar ose 5, numri mai madh e pjestarve e komisionit e zgjedhjeve në vend votimet, kush janë pjestart e atë parti që e ka ma shumë deputetëve atje. Kush janë më diskriminuar, serbët e Kosovës apo shqiptarët e pjesës gjimore të Serbisë? Kush e ka toleru atë vjedhjen e zgjedhjeve? Okej, kjo është çështje. Kush janë më diskriminuar, vetëm pak, Krstiç, kush janë më diskriminuar? Shqiptarët në jugë Serbisë apo serbët në Kosovë? Nuk është korekt unë me krasu ato dy se së shkoj, ju keni mendim sepse se kam jetu në pjesën kush është më i diskriminuar? Shqiptarët në pjesën e Veriut në shqiptarët në pjesën e jugut Serbis apo serbët në Kosovë për gjithë? Po sigurisht që shqiptarët në Preshevë, Bujanoz dhe Medvezhë janë të diskriminuar në mënyrë absolute. Po, okej, atë duash ta dini gjithë ju sepse unë i më konë